Po, Ti ishe fix, qenë arrit, kisha fix. hongër, kështu me gjithë lecka. Po patjetër. Civilized, a kupton, se janë ca gjanë që kalon kufinin shnet. E ke kalu kufinin, jo pra, kufinin, po. Se po. kam thanë unë. Ah, Po ti i Rregull. man men shumë mirë. ah. Edhe armiqt më të betuar që Harrova. mund të kenë te kjo shtëpi Po, nuk e frate, besojnë atë gjën. Kena dhe krusidën e shoku jem, ta tallësh ti. Po si po dalën para krusidës. Edhe armiqt më të betuar te kjo shtëpi nuk e mendojnë atë gjën. Dakor? Asnjëherë s'më kthehet, mu nuk e di pse. Gacmova. E di pra e di marr vesh. Po dhe po dola unë s'ka problem, mjafton të rish ti këtu, se nuk është punë, unë do dal, Unë qajta më në live. do E, Qa qane ti, pa shkoj, do ik. knoj. Pyet Kristin, pyet Krusitën. Po. Qa më vërte u prek? Keq fare, më vlla. Po mënyra si po e komenton, ti zbret gjitha pikët e qartë. S'ka gja, jo. Bie qamja kështu. Bie qamja, Ja, si ke kokra, gabim, si kokra ke e gabim. lotit Në direkt. sekonda, Po, jema si se zbi janë- loti. Si kokra e lotit Janë Si zbi loti krokodilit. Janë ca ndjenja, janë ca ndjenja që Lere tash. preken. Po, preken. Edhe ti për shembull. Ti ke pranu vetë që ke qajt vetë. Po s'ka lidhje, tjetër muhabet. Po pra ti. Po për çka kam qajtur, e din ti? Po për familje, më vlla, si tanë ne. Ah, ti qajte për familjen? He? Qajte për familjen ti? Si qajte për familjen? A, da. Po për cilë kam qajtun? Më rregull. Ja qajte për vëmendje. Ta kisha menu çik përpara pra, këtë gjën. Kur e bone. Por vlla, E lere, a ku- tash i bëj. po s'bana unë asnjë gjë më mirë. Se ishte biseda shumë e thjeshtë më mirë. Dhe të kam shpjeguar 100 herë dhe sa është puna Nuk për ke të për shku ta ma. shpjegu mo asnjëherë atë muhabet mos e hap mo. Olu do. Bile sot, E bile vetë sot. që do të me thanë, po, bile më shtoj tani. goja dhe shnet. Bravo, bile tani. Po nuk e the pra, the, jo, nuk më shtoj. Çfarë Kjo thumë, më vjen çfarë inat thumë? mu. Çfarë thumë? A jem Terezi çfarë flet? Ti vazhdon akoma je gabim. Ke qaj ti. Po i fratelo, tash kanë me më thirr ma fratelo te dhoma rrëfimit. Fratelo mu mos më thuj se s'kam, unë Okej. fratelon e kom shtëpi. Fratelo e them kështu. Mos e thuj fare, unë fratelon e kom shtëpi. Okej. Ah. Ai thot fratelo këtij një gjë të fërnell, a kupton, një gjë ajo që ndizet me Më thot dhe fratelo. Të kishe dal, kishe dal se të kishe prit fratelo aty te rruga.